Punojnë si te i KMT, tashmë kanë bëritur në teren, pasi zyrtarisht në zonën e Thumanës, të paktë në zonën më problematike, ku katër palate janë shembur thuaj se plotësisht nuk kam më persona në rënoja fatmirësisht. Dhe tashmë punojnë si te i KMT kanë bëritur në teren, pasi duke qenë se palatet nuk janë shembur plotësisht, do bëhet dhe shembja e tyre në mënyrë që të mos ketë asnjë rrezik, të paktën për banorët dhe të gjithë personat që ndodhen në këtë territor, duke qenë se vetëm pak metra më tutje ndodhen edhe çadrat me 10 persona, të cilët po qëndrojnë prej 2 ditësh. Momentalisht janë në teren, janë në pallatet, mendimin e operatorit do të japim edhe pamjet e pallatit i cili është shembur thuajse plotësisht në anësore, por nga pjesa e pasme ka humbje të konsiderueshme, është pikërisht dhe pallati ku pati disa persona të cilët u nxorën pa jetë. Është bërë një pjesë shembjes në fakt, por ka ndikuar shumë edhe lëkundjet e forta sismike që ka pasur her pas here gjatë këtyre orëve. Por përveç këtij pallati që është thuajse i rënuar, është edhe një tjetër pallat ku janë nxjerrë edhe viktimat e fundit. Aida, mund ta shohim mendimin e operatorit ton? Makinerit ende nuk janë larguar, pasi do punohet për të nxjerrë të gjitha materialet, siç mund ta shohim, ende qëndron si strukturë, thuajse e shkatruar dhe është e nevojshme që të shkatrohet plotësisht në mënyrë që të mos ketë asnjë tjetër rrezik. Makinerit nuk janë larguar ende, punojësit e KMT-s për momentin nuk mund t'i shohim pasi ndodhen në ambientet e brendshme të këtyre rënojave, ne i pam teksa një numër i konsiderueshëm i tyre, erdhen me një herë pasi u dha dhe lajmi se zyrtarisht tashmë në këto rënoja nuk ka më asnjë person të mbetur, tashmë puna e ekipeve shpëtuese ka mbaruar dhe për t'i lënë vendin tani punojësve të IKMT dhe punëtorëve të tjerë për t'i shkatruar të rënoja plotësisht, po edhe po. E kuptoj. Ndërkohë, nga komunikimet që ti ke patur qoftë edhe pra profesorës të IKMT-s apo të tjerë zyrtarë që janë kompetent, por edhe zërave që do thotë janë dëshmit e banorëve të zonës, e dim ne këtë se janë se sa banesa janë të pabanueshme dhe sa familje janë në qiell të hapur paktën në Thuman, përveç pallateve që shkatruan pra tërësisht në situatë e cila dihet. Janë me 10 rajda, por për numrin e sakt dhe për fundimtar, dhe duhet të presim për fundimin e inspektimeve nga këta inspektor, por edhe punëtor të IKMT-s, të cilët momentalisht si që theksova ndodhe në teren, si në rënoja, por edhe në banesat e tjera për rreth të cilat kanë pasur humbje të konsiderueshme, dhe me njëherë pas inspektimit, ne do interesohemi dhe do kemi një numër të sakt të banesave të cilat janë të pabanueshme këtu në zonën e Thumanës. E kuptoj. Pra, ende nuk mund të flasim qartësisht për sa pallate i kemi pra rrezikshmëri të lartë, sepse duhet të ndajmë panikun, gjendje reale, cila ka të bëjë me krisje që mund të kenë psuar pallatet, shkalla e dëmit, që është diçka tjetër dhe kjo shumë e rëndësishme. Kështu që përpiqemi ndoshta të marrim një informacion të tillë pra për të kuptuar sa familje janë qellë të hapur, sa familje nuk duhet të frekuentojnë pra banesat e tyre, sa pallate janë të dëmtuara. Nuk di se sa do të jetë e mundur, por ndoshta kësena pra duke përpjekur që të komunikojmë edhe me pra të komunikojmë edhe me zyrtarët që janë aty, shkëpusim diçka sepse komunikim ndoshta shumë dhe ata janë në krye detyrës, po shkëpusim diçka. Kështu që këtu do të jemi pra të fokusuar. Ndërkohë edhe një element tjetër do jemi po. Ne do jemi pikërisht këtu për të pritur edhe përfundimin e inspektimeve që janë duke bërë grupet në teren për të marrë dhe informacione më të detajuara lidhur me numrin e banesave, ashtu siç e theksuat edhe ju, të banesave që janë të pabanueshme tërësisht dhe që familjarët e kanë të pamundur të jetojnë aty për të bërë edhe diferencën dhe një të kemi një shifër të saktë të dëmeve, por edhe të pasojave që ka lënë ky tërmet. Ndërkohë në orën 12 Aida do të ketë edhe një ceremoninë pikërisht në këtë zonë për nënderim të gjithë viktimave që fatkeqësisht
nuk arritë ndot të mbjetonin pasojave të forta që pati ky tërmet.